Presidenti i Republikës nuk e ka firmosur ligjin për kadastrën, por ka pranuar që të kalojë në fuqi në heshtje. Në këtë mënyrë është hapur rruga shkrirjes së aluiznit dhe të hipotekës në një institucion të vetëm. Artan Lame deklaroi se me këtë ligj pritet që të zgjidhet një nga çështjet më të ndjeshme në Shqipëri, ndërsa deklaron se aktualisht në vend 80% e pronave të regjistruara janë në probleme. 80% e pronave të regjistruara në Shqipëri janë të hedhura me gabime dhe kanë probleme. 80%. Shteti shqiptar, që nga viti 1994, kur ka filluar procesi i regjistrimit pronës, ka shpenzuar rreth 200 milion dollar në procesin e regjistrimit pronës. Por në fund, i gjithë ky lum parash, i derdhur për të vënë në punë mullirin e hipotekës, në fakt ka lënë pas 80% të pronave të regjistruar me probleme. Lame deklaroi se ligji parashikon amnisti për pagesat e pakryera ndër vite. Ligji i ri parashikon amnisti për të gjithë këtë varg pagesash të pakryera në vite e vite, por kjo amnisti jo si dhuratë e shtetit për qytetarët, por si larje e një njolle që bie mbi vetë shtetin. Sipas kreu të aluizmit, tashmë hipoteka, një institucion i kthyer në mangësinë e qytetarëve, do të futet në muze. Termi hipotekë, që ka qenë makthi i shqiptarve me halle prone në këto 3 dekada, do futet në muzeun, përfundimisht në muzeun e gjërave të shëmtuara. Ligji për kadastrën fiskale hyn në fuqi në 22 mars, pas kësaj kryeministri do të emëroj drejtorin e përgjithshëm dhe më pas pritet që të nisë edhe strukturimi institucionit të ri i cili do të zgjidhë ngërçin me pronësinë.